Nu smak hon ni han mot första semen i många grupper musik är komplett. Det är så njerf på jorden så in ryse. Absolut nog är din ska ske ett mask kyrkjuna sen. Så är just ni pjäs är sen bild det av oss ni business som i plus. Jag fan på pik du skimme den. Shtëpit e muslimanëve është që ka hi zoni shejtonit thuaj se çdo shtëpi apo çdo skaj. Was taf ziz man istata minhum bi sawtika wa ajlib alayhim bi khaylika wa rajlik. Tha Muhammed alayhi salatu wassalam në një hadith që transmeton Imam Buhariu me numërën dorë 5590, do të ketë prej umetit tim njerëz që e bëjnë halal imoralitetin, e bëjnë halal zina, e bëjnë halal mëndafshin, alkoholin edhe instrumentet muzikore. Hadith ka me pas një umetin tim njerëz që kanë me thonë halal është muzika. Qysh, muslimani mi thonë vetet edhe muzika së halal mi thonë, Po, tha Rasulullah s.a.s. që ju kalzoj këshajt e kiametit. Një me tem kanë me arë që asit me që më thojza dhe cilët kanë me thonë, hajtë se s'ka dertë, halal e kini. Dhe gjë që ka thot Ebu Bekri radiallohen, thot Ebu Bekri radiallohen, ka thonë konga dhe muzika janë fijet e shejtonit. Konga dhe muzika janë fijet e shejtonit. Po ashtu transmetohet nga Abdullah ibn Omer, i po disa njerëz që ishin të bu, edhe kishin fillu me këndu, e ato i mshojshin qiftelis dhe këndojshin, këndojshin do shta fjallë të mira, me gjitha ta, këta e po ibn Omer i se amakat, tha lasëmi Allahu lekum, tha mos ju ndëgjoft Allahu qka ju lutë një ati, mos ja pranoft lutjet ju që po e bani këta, ibn Omerin këtë mënir tha, mos me pas qenë haram, a thu kisho ki për nga meri sasem, do të kishte morë guzim me thonë këta, për ata Omer ibn Abdulazizi tha, konga e ka filimin prej shejtonit, dhe mbarimin e ka hidhnimin e Allah subhanu ta. O minën nësi me i eshteri lehu al hadithi li ju dhilla në sebilillah, li ju dhilla në sebilillah i bi gajri ilmi, اتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. Pra, ku ka argument që muzika është haram në Koran, këthejn ulemat këtu, në surët i Luqman. Këthejn këtu. Kanë thonë ajet i parë dhe më i qartë është ajet e surës Luqman. Ajet i gjashtë, ku i madhi Allah të barëk e o të alatha, o minën nësi, me jeshteri lehval hadithi dhe ka për njerëzve dukush për tyne ndë njëre për tyre i cili blen lehval hadith beseda boshet kota kanë thanë këto fjala për muzik për vilat muzikore për këngëtare, për valtare dhe krejt që ka këtë bëj me muzik dhe me kërësër është Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu në disa transmitime aje komentan këtë pjesë të ajetit se këto fjale është për muzik dhe për muzikante dhe për muzikante. Madje, një transmitim, aje dhe bën betë tri herë, Wallahi ledhi, la ilahe illahu, huwa al-ghina, pasha Allahun, që nuk ka tjetër pastina, kë kuptim është muzik, për muzik, apo kë ajet ka për qëllë muziken, tri herë ravazi e për sërit. Zaj Malkum, zaj shejtanit e kanë qëtë djetartë, Hoxha është e leju me muzika, po unë jem martu me tupona dhe me cyrle jem martu. Po punë e matë që jem martu ti me darsë. Se si jeti pejgamber mu konë shembul, pse jem martu ti me haram, edhe gjëmatin mi dhënë fetfa se bënë mu martu me haram. Muhammed Alej Salatu e Selam, nën graj ka pas. Njani le të vjene le të thote që Resulullah sallallahu Alej u e Selam e ka bot darsëmen me tupona dhe me cyrle apo me instrumente muzikore.
Njani le dele që Resulullah s.a.s.m. ka bët darsëm me muzikë, që Abu Bekri, Omeri, Othmani, Aliu dhe sahabët tjerë kanë bët darsëm me muzikë. Ni sahabin e ta gjaj, ni shok pejgamberit a.s.m. që ka bët darsëm me muzikë. Njani e ta gjaj. Ishte njani me dëvërtet prej djetarve të mëdhej në kone të ebinve tha. Tha konga e mbjell munafik lëkin zemat dhe kultivon ashtu si që e rrit bereqetin shiu prej qelit. Do të flas edhe do të tregoj cilët janë qëndrimet e katër medhebeve. Pararësieset e na janë të njohër këto medhebe. E ma shumë do shta zulum ju kanë bo Ebu Hanifës rahimullah, që ju kanë mbeshen ati fetva pa i thonë aj e aj nuk i ka thonë këto. Ibni Kajm Gjozi në librin ati Gathët u Lëhman thot medhebi ma i rep, medhebi ma i rep ash medhebi Ebu Hanifës në qështjen e kongët dhe muzikës. Qka ka thonë Ebu Hanifja rahimullah? Ka thonë konga ash prej mëkateve që duhet aj që ndëgjon dhe këndon ta len me njëherë për arsije se ash haram. Po ashtu transmeton Ibni Kajm Gjozi dhe tregon. Ka thonë në qka ka thonë Ebu Hanifja, Allahu Subhanahu Teala e shpërbleft me Gjennetul Firdaus. Thot aj cilin dëgjon muzik, aj cilin dëgjon kong ash fasik si pas me dhebit Ebu Hanifës. E aji cilin dhe gjonë dhe thot që kjo kong më ka shkrim, ka knoq, tha del pi islami dhe sa musliman. Që ka tha Ebu Hanifja në lidhe me muzikën? Që qatë shumë kena qef më mshef mas Ebu Hanifës, me rajt për Ebu Hanifën. Dhe ka thonë, kush dhe gjonë muzikë, ka bo fisk, ka bo gjinah, ka bo mkat, ndërsa kush knaqet të ngu muzik ka bo kufër, ka dalë prej dinit. Abdullah ibn Umeri, radiallahu anhu, hadith tjetër, që cik Imam Ahmedi, Ibn Majah, Ebu Davud dhe të tjirë, kanë qenë një herë me pejgamberin, sallallahu aleyhi ve sellem, edhe e pa një bari i cili dëgjon të muzik, i cili binte një vigle muzikore, edhe vepraj, si që veprova unë me. Pra e futi gishtat e në vesh dhe më tha mua për ndëgjën të qka dere sa nuk i hoqë gishtat dere sa i thash që nuk për ndëgjën më. Ja ejuha alladhina amanu ati'u Allaha wa rasulahu wa la tawallu anhu wa antum tasma'un.